Mi shohim të tjera zhvillime. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić gjatë një takimi të zhvilluar me kryeministren Ana Brnabić dhe një pjesë të bashkëpunëtorëve të saj, tha se është gati të vdes, por nuk e dorëzon pushtetin pa pasur zgjedhje. Të gjitha zgjedhjet do t'i bëj. Jam gopur me të gjitha mashtrimet. Jam gati të vdes, nuk kam frikë fare. Ja, po presë që ata frikacakët të vinë të më vrasin, por atyre nuk u dorëzoi kur pushtetin pa zgjedhje, ka thënë Vučić gjatë të mbledhjes. Mediat serbe thonë se të enjtën në seancën e qeverisë në të cilën ishte i ftuar Vučić do të shpall një vendim të rëndësishëm që do të përcaktojë edhe të ardhmen e vendit dhe qytetarëve të tij, duke përmendur edhe ndryshimin e qeverisë. Ndërkohë kryeministria e Serbisë Ana Brnabić ka thënë se është e gatshme të japë dorëheqjen pas protestave të shumta që kanë përfshirë vendin. Brnabić deklaroi se Vučić e ka refuzuar dorëheqjen e saj, por sipas saj, nëse Vučić ndryshon mendje, ata janë të gatshëm për zgjedhje të reja. Që prej vrasjes, masakrës në një prej shkollave të Beogradit, ku një nxënës vrau 8 bashkëmoshatarë të tij, rojen e shkollës dhe një mësuese, ka pasur protesta të vazhdueshme që kanë trunditur pushtetin Aleksandar Vučić, i cili dha dorëheqje nga partia e tij, post të cilin ja kaloi ministrit të mbrojtjes, ndërkohë që ai ka lajmëruar një lëvizje të re politike, të cilën do ta shpall me 28 qershor.